persona përveç procedimeve penale nga policia e Tiranës për protestues, të cilët kanë shkelur pra ligjin duke kryer manifestime dhe tubime të paligjshme sipas policisë për shkak se nuk kanë respektuar afatin kohor dhe perimetrin e zhvillimit të protestës. Burime për A2 CNN bën me dije se ka dhe protestues të cilët janë nën hetim nga antiterrori për thirrje kundër shtetit të Izraelit, po ashtu dhe për mesazhe dhe thirrje gjatë zhvillimit të protestës, pra mesazhe dhe thirrje ekstremiste. Ka qytetarë që kanë marrë pjesë në protesta, në tubime, pra që nga protesta e parë e zhvilluar deri në protestën e 22, të cilët janë nën hetim dhe nën monitorim nga antiterrori, pasi kanë dhënë mesazhe ekstremiste gjatë zhvillimit të protestës. Edhe pse nuk ka njoftime zyrtare nga policia e shtetit lidhur me këto persona, të gjithë këto persona të cilët kanë bërë thirrje ekstremiste gjatë protestave janë nën hetim dhe nën monitorimin e antiterrorit.